1.000 punonjës të rafinerisë naftës Armo nuk kanë marrë pagat prej 2 muajsh. Sot shumë prej tyre kanë protestuar në ambientet e brëndshme të uzinës. Punonjësit pra lajmërojnë se nuk do të ndalin protestat deri në marrjen e pagave. Si po vdesin njerëzit nga gazi dhe unë marrin 100.000 lekë ilaçe në muaj. Edhe u do vdes. 2 muaj pa marrë, e treti bretë. Është detyrim i mos pagesës së pagave të 2 muajve, pasi ka kaluar afati. E vërteta është se kompania ka fsheu, nuk ka bërë transparencën për gjitha lëvizjet financiare që janë bërë, dhe këtë kemi kërkuar disa herë, por e kam fsheur. Dhe mendoj që edhe ky veprim i mosedhes lekëve është një veprim i kamufluar i kompanisë. Ne shpresojmë që qeveria duhet të marrë masa për të zgjidhur këtë problem. Kryetari i sindikatës së rafinerisë Kamber Iliazi thotë se gjendja është e agravuar te mase e protestuesit nuk do të tolerojnë në kërkesat e tyre. Nuk do lëshojmë pe për të gjithë kërkesat ekonomike që janë, të cilat fillojnë nga pagesa e muajit, çështja më delikate, më serioze, është sigurimi i jetës punojësve.